Arbnor Spahiu, ish polici i Kosovës i arrestuar të dielën në Serbi, është dorëhequr nga policia e Kosovës më 1 nëntor të vitit 2022. Kështu ka thënë babai i tij, Fatmir Spahiu, i cili po ashtu mban uniformën e policisë së Kosovës. I njëjti ngre dyshime se i biri po keq trajtohet nga autoritetet serbe pas ndalimit. Spahiu thot, ndër të tjera, se djali i tij është dorëhequr nga policia para sulmit në Banjsk dhe tashmë po punonte në Gjermani bashkë me bashkëshorten. E ka lënë policin për me shku me punu jashtë për një jetë më të mirë, me vete e ka pas edhe gruan, të dy i ka ndalu, por nusën e kanë liru pas një kontrolli, ndërkaq djalin jo, është shprehur Spahiu. I njëjti thot se janë në komunikim me Ministrinë e Punëve të Jashtme, nga të cilët kanë marrë përgjigjen se tashmë po ndiqen procedurat e nevojshme. Asnjë thirrje se kanë pas nga Ministria e Brendshme, as nga policia, institucioni ku Arbnori ka shërbyer për shumë vite, deklaron Spahiu. Ish pjesëtari special i policisë së Kosovës, Arbnor Spahiu, po akuzohet nga Serbia për kryerjen e veprës penale e vrasje rënd në Banjsk. Bashkëshortja e ish policit Arbnor Spahiu, Arjeta Spahiu, publikisht i ka kërkuar presidentes së Kosovës, Vjosa Osmani, dhe institucioneve të vendit që të reagojnë për arrestimin e tij, i cili po akuzohet nga Serbia për vrasje të rënd në fshatin Banjsk. Ajo ka thënë se Arbnori më shumë se kur tani ka nevojë për përkraje që deri më tani të gjitha institucionet në Kosovë kanë heshtur. E nderuara presidente e Republikës së Kosovës, zonja Vjosa Osmani, me dhimbje të thellë dhe me ndjenjën e një padrejtësie të madhe, po ju drejtohen publikisht si bashkëshortja e një ish pjesëtari të njësisë speciale të Kosovës, një njeriu që i ka shërbyer shtetit me nder për kushtim dhe sakrificë të madhe. Është e pafalshme dhe e pakuptueshme për mua dhe për shumë qytetarë që besojnë në drejtsinë e këtij shteti, që asnjëherë nuk keni dalë të flisni publikisht për të, për kontributin e tij për vuajtjet dhe padrejtësitë që ai po i përjetëson sot. Ai ka dhënë gjithçka për këtë vend dhe në vend të mirënjohjes ai po përballet me heshtje institucionale. Zonja presidente, është përgjegjësi morale dhe shtetërore që institucionet e vendit të reagojnë, të mbrojnë dhe të përkujdesen për ata që e kanë mbrojtur këtë shtet kur ishte më së vështiri. Sot kur bashkëshorti im ka më shumë nevojë për përkrahje morale dhe institucionale, ai është lënë në arrest. Kjo heshtje po e lëndon familjen time, fëmijët tanë dhe të gjithë ata që besuan se sakrifica për këtë vend do të vlerësohej. Ju lutem mos lejoni që heshtja të jetë përgjigjja e vetme për ata që dhanë gjithçka për këtë shtet. Kërkoj publikisht që të merrni një qendrim, të flisni dhe të ndërmerrni hapa konkret për të adresuar rastin e bashkëshortit tim dhe të tjerëve si ai. E nderuara presidente e Republikës, Arbnori ka kontribuar për sigurinë e Kosovës për vite me radhë, dhe sot kur ai ka më shumë se kur nevojë për përkrahje është lënë në heshtje. Asnjë institucion nuk ka reaguar, as presidentja e vendit, as kovendi, as askush tjetër, dhe kjo heshtje është një dhimbje tjetër për familjen time. Nuk po flas këtu vetëm si bashkëshorte, po flas si qytetare, sepse nesër kjo mund të ndodhë dikujt tjetër. Kërkoj nga presidentja Vjosa Osmani, po edhe nga qeveria dhe nga të gjitha institucionet që të reagojnë menjëherë. Arbnori duhet të kthehet në shtëpi, ai nuk është fajtor, ai është një hero i heshtur i këtij vendi. Apeloj edhe te mediat, te shoqëria civile dhe te të gjithë njerëzit me ndërgjegje, mos heshni sepse heshtja është bashkëfajësi.